27 gusht të vitit 1923, në rrugën që bashkon qytetin e Janinës me Kakavien, 10 kilometra pranë Kufirit, njerëz të panjohur vran në një pritë të organizuar generalin italian Enrico Tellini, kryetarin e Komisionit të Lidhjes së Kombeve, të ngarkuar për përcaktimin e vijës së kufirit toksor mes Shqipërisë dhe Greqisë. Vrasësit që kishin bllokuar rrugën me anë të një peme, qelluan fillimisht mbi shoferin Regino Franetti dhe përkthyesin shqiptar Thanas Gjeziri, të cilët zbritën të largonin pengesat. Pak sekonda më pas, plumbat do të mbrinin doktorin e misionit Luigi Corti dhe adjutantin Mario Bonaccini. Ndërsa general Tellini do të jepte shpirt rreth 20 metër më tej, duke u përpjekur të kundërpërgjigjej me pistoletën e tij. Masakrimi i kryetarit të komisionit për caktimin e vijës kufitare mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe i të gjithë stafit të tij ndodhi në një kohë të pafavorshme për shtetin e prisht shqiptar. Një tjetër barë rënd do i shtohej problemeve të shumta të pasgjitura me fqinjët grek. Ishte piku i valës të spasimit të shqiptarëve përtej zonës çamërisie, që është Konica, Voshtina, është shqiptarët e Janinës, pra Kosturit, pra këto zonat fshatra shqiptare ose enklava shqiptare që kishin mbetur aty, të cilët u spasuan tërësisht të gjithë. Domethënë, dhe Greqia ishte në këtë kulmin e kësaj, domethënë vale, në kuadrin e traktatit greko-turk për shkëmbimin e popullsive. Gjithashtu, qeveria greke kishte filluar edhe të kafshonte në çamëri. Raportet me Greqinë qenë të acaruara për këtë një, e dytë ambasarojmë që ishte shpallur Kongresi Beratit, ishte shpallur ato qefalin e kishës ato qefale shqiptare, dhe që Greqia kishte mbetur shumë e pakënaqur dhe përpiqesh ta zhbënde, ta kthente mbrapa këtë proces dhe zhvillonte presione nga më të ndryshmet, dhe kishte ndodhur dhe fenomen tjetër gjatë kësaj kohe, ishte mbyllur një pjesë e madhe e shkollave në zonat ortodokse shqiptare. Greqia sigurisht ishte shumë e pakënaqur dhe kërkonte që si thosh të ta rikthente mbrapsht të proces historik. Il mondo dovrà forse stupirsi. Ekzekutimi i general Enrico Tellinit dhe i gjithë stafit të tij futi në lojë një personazh të paparashikueshëm, kryeministrin italian Benito Mussolini. Edhe pse të gjithë ata që humbën jetën i përkisnin një ekipi teknik të dërguar nga lidhja e kombeve, Mussolini e pa ngjarjen si një çështje ekskluzivisht italiane. Kështu, pa asnjë komunikim me lidhjen e kombeve dhe asnjë konsult me katër fuqitë më dha aleate, Anglinë, Francën, Shtetet e Bashkuara dhe Japoninë, ai komunikon me ambasadorin italian në Athinë, duke i lënë detyrë që t'i vendoste qeverisë greke të kryeministrit Stylianos Gonatas disa kushte, të cilat i quan reparacione të vogla. Në fakt, ishte një ultimatum. Sipas Mussolinit, reparacionet duheshin bërë në interes të paqes për fyerjen e madhe ndaj Italisë, ku Greqia ishte përgjegjëse direkte. Kushtet, për të cilat Mussolini la vetëm 24 orë kohë, përbënin një listë gjatë. Paraqitje ndjesës formale nga ana e qeverisë greke për atë italiane. Zhvillimi i një ceremonie solemne funebre për viktimat e masakrës, e mbajtur në Athinë në praninë të gjithë anëtarëve të qeverisë greke. Nderime përpara flamurit italian gjatë të njëjtës ditë të ceremonisë funebre. Hapja e një hetimi ku duhet të bëj pjesë edhe një përfaqësues italian, koloneli Perrone. Dënim kapital për të gjithë autorët e krimit. Kompensim në vlerën 50 milion lira, nderim ushtarak për të gjithë rënët në momentin e imbarkimit të tyre për në Itali. Qeveria greke pranoi më njëherë përmbushjen e pikave 2, 3 dhe 7, që kërkonin një ceremoni solemne dhe nderime ushtarake për të rënët, por kundërshtoi prerë pikat 4, 5 dhe 6. Duke refuzuar çfarëdo lloj përgjegjësie për masakrën dhe rrjedhimisht edhe pagesën e një dëmshpërblimi në të holla. Kaq mjaftoi që Mussolini të urdhëronte pa asnjë lloj hezitimi flotën detare dhe atë ajrore të përgatiteshin për luftë.
Kështu, më 31 gusht 1923, vetëm 4 ditë pas masakrës, ushtria italiane, pas një bombardimi të shkurtër por të përgjakshëm, pushtoi ishullin e Korfuzit. Shqiptarët nuk e përjetuan gjithë çfarë ishte duke ndodhur me ndonjë emocion të veçantë, edhe pse në këtë rast, në krah të interesave të tyre, ishte rreshtuar një fuqi e madhe ushtarake e politike. Ata e njihnin mirë pretendimet historike italiane për aneksimin e Trojeve shqiptare dhe e kishin ende në fill të hundës aromën e barutit të luftës së Florës. Revanshizmi natyrisht i fashizmit italian erdhi në rritje në periudhën midis dy luftrave dhe strategjia e tij për të kthyer parandorinë romake e Mussolinit tentonte pikrisht që të vinte një hap në Ballkan dhe një hap në Afrikën e Veriut. Këto ishin dy hapësirat që tentonte të realizonte. Pas luftës Florës, politika italiane filloi të merr një drejtim tjetër. Në fakt, nuk është politikë pro-shqiptare tipike. Por ama, tani Italia vendos të ndryshojë strategji. Të mbroj tërësinë territoriale të Shqipërisë, kufit e saj, të cilët nuk ishin përcaktuar plotësisht në të gjithë sektorët, kuptohet? Dhe nga ana tjetër të përpiqesh ta dominonte Shqipërinë nga brenda. Pra, duke bërë për vete përmes rrjeteve agjenturore, politikanë të ndryshëm shqiptar me influencë apo grupe politike me influencë, të cilët të shpreson dhe t'i vendoste në pushtet, sepse qeveria që ishte në pushtet, qeveria e dalë nga Kongresi i Lurqjes, ishte një qeveri në thelb kombëtare. Në fakt, me agresivitetin e treguar në rastin e pushtimit të ishullit të Korfuzit, Benito Mussolini synonte që me një kurë të vriste dy zogj. Së pari, me këtë akt force, a i donte të rivendoste shtetin italian me sfuqive të mëdha të kohës në pozita më të forta se para ardhësit e ti. Së dyti, donte t'i provonte shtetit të ri shqiptar se sa i përket Greqisë, të dy palët ishin në të njëjtën anë, edhe në qëndrime, edhe në interesa. Pushtimi i Korfuzit sigurisht ishte edhe një akt akmarrje, por ishte një synim për të rivendosur, do thoja unë, autoritetin e rënë të Italisë pas luftës së parë botërore. Dhe kjo u bë edhe për të sigurisht për t'i treguar edhe një element force jo vetëm Greqisë, por dhe fuqive të tjera të mëdha, Britanisë dhe Francës. Problemi i Ballkanit kishte dimensionin e Adriatikut, si problem i Adriatikut, problem i detit. Kemi një problem madh midis Italisë dhe mbretërisë serbo-kroato-slovene për pjesën lindore të Adriatikut. Kemi probleme midis Greqisë dhe Italisë, të cilat janë shumë të përkeqësuara, sidomos pas luftës. Kjo sepse Italia u josh shumë nga 1915 në mes të luftës e më pas nga Britania, diplomacia franco-britanike se të t'i ofroshin hapësira në mesdhe dhe të ofroshin mundësi për koloni të reja, për zgjerime ekspansioniste në Afrikën e Veriut, por edhe në Ballkan, por shumë nga këto premtime që u bën për arsye diplomatike konjunkturale nuk u mbajtën dhe Italia në politikën e saj u agresivizua së tepërmi. Motivet se përse e bënte Tellini këtë janë shumë të qarta. Tellini ishte zyrtar i një shteti, pra Italisë fashiste të Mussolinit në atë kohë, e cila kishte politikat e saj. Ajo synonte që të dominonte gjithë Shqipërinë, por në çështjet e kufive duke i mbrojtur të drejtat e këtij shteti, të cilin mendonte ta kontrollonte totalisht vetë dhe e vetme. Pra, duke përjashtuar influenca të tjera. Edhe çështja e kufive ishte për të siguruar, jo thjesht për ta forcuar këtë shtet, apo për t'i dhënë drejtë, por për të siguruar një profit moral. Që kjo aleatja e madhe, suportuesja e madhe do të mbështeste Shqipërinë edhe këtë çështja e kufive. Vetëm hapësira shqiptaroforse ishte një hapësirë që mund t'i krijonte mundësi Italisë që t'ishte prezent dhe të shtrihej pak a shumë me synimet e saj në rajon. Për momentin kjo interesonte faktorit shqiptar, sepse faktori shqiptar nuk kishte ndonjë përkraje tjetër dhe kishte shumë rivalitet nacionalist, revanshist, territorialist në vendet territoriale fqinje.
për këtë përkim midis interesave italiane në Ballkan dhe interesa shqiptare për të pasur një mbështetje në lidhjen e kombeve, politika e Telinit për ndarjen e kufirit midis Shqipërisë dhe Greqisë ishte pozitive për shqiptarët. Por edhe pse Italia akuzoi grekët për vrasjet dhe e bindur në këtë version në formë dëshkimi pushtoi Korfuzin, grekët u hodhën fajin bandave shqiptare dhe këtij qëndrimi do i rezistonin gjatë. Për më tepër, një muaj më pas, më 27 shtator, një komision hetimi i konsideruar si ndër aleat, që kishte në përbërje si vëzhgues edhe një përfaqësues të legatës italiane të Janinës, por asnjë shqiptar, doli në përfundimin se ky veprim kriminal ishte ideuar në qytetin e Gjirokastrës në Shqipëri dhe ishte kryer nga shqiptar që me shumë mundësi ishin shtyrë nga qeveria shqiptare. Madje grekët do të shkonin edhe në emra konkret. Kështu, sipas grekëve, një dëshmitar kishte njohur mes autorëve të masakrës majorin e gjandarmërisë së Gjirokastrës Lepenica, si dhe Novruz Belon dhe Xhelaledin Aqif Fetën, njohur ndryshe edhe si Daud Hoxha. Ndërsa një tjetër version grek thoshte se autori quhej Milo Mërkuri, nga fshati Piluri i Himarës, i cili ishte hakmar për vëllain që italianët i kishin vrarë në luftën e Vlorës. Akuza se shqiptarët ishin autor dhe porositës të vrasjes ishte e rëndë. Për më tepër, generali Enrico Tellini ishte shfaqur si pro-shqiptar i patundur në të gjitha vendimet e komisionit të kufive. Por si qëndron e vërteta? Në fakt, në këtë rast konflikti nuk ishte as pak mes shqiptarëve dhe italianëve. Përkundër, ata ishin në të njëjtën anë të historisë. Konflikti kishte lidhje me interesat italiane në Ballkan, interesa që fuqit fituese të luftës së parë botërore ishin të detyruara t'ju anjihnin. Këshilli Suprem Aleat, me organizmin e tij, konferencën e ambasadorëve, për të kompensuar shumë çka në raport me aleatët italian, u kishte lënë atyre kryesinë e Komisionit të Delimitimit të Kufive të Shqipërisë. Për më tepër, në 9 nëntor të vitit 1922, gjithçka ishte përforcuar edhe me një deklarat që jepte Italisë një hapësirë influence në Shqipëri, duke sankcionuar se çfarëdo lloj modifikimi i kufive të Shqipërisë përbënte një rrezik për sigurinë strategjike të Italisë. Për të gjitha këto arsye, general Enrico Tellini, me cilësinë e kryetarit të Komisionit të Përcaktimit të Vijës së Kufirit, qysh nga dita e parë mbërritjes në terren, ishte shfaqur në mbrojtje të interesave të shqiptarëve. Madje jo vetëm në përcaktimin e vijës ndarëse mes Shqipërisë dhe Greqisë, por edhe në atë mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë. Siç e vërtetojnë edhe këto dokumente, në vitin 1922, sërish me cilësinë e kryetarit të Komisionit për Delimitimin e Vijës Kufitare mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë, ai ka qenë rreptësisht i prerë që manastiri i Shërnaumit të mbetej brenda kufive të Shqipërisë. Ja si e ka përmbyllur ai investigimin që komisioni në drejtimin e tij kishte përfunduar në vitin 1922 në një letër dërguar konferencës së ambasadorëve. Në përfundim, duke interpretuar me rreptësi protokollin dhe duke marrë parasysh arsyet lokale, etnike dhe topografike të zhvilluara më lart, unë jam i mendimit që manastiri i Shënaumit t'i jepet Shqipërisë. Politika e Tellinit për ndarjen e kufirit midis Shqipërisë dhe Greqisë ishte pozitive për shqiptarët. Metodologjia që ai noçi për të ndjekur gjuhën ishte shumë racionale, nuk ka bën ndryshime hartash, e ka eksploruar në terren. A kjo është arsyeja që ai edhe u goditu eliminuar. Sepse ai avancoi poshtë Janinës dhe përtej fshatrave të Leskovikut duke avancuar deri ku shkonte popullsia shqiptare. Është natyrisht që ai do të bënte eksplorime në terren të saj natyre. Pastaj do të përcaktonte sipas frekuencës popullsisë, densisë popullsisë dhe territorit do të arrinte në konkluzionin që kjo është pika më e mundshme ndarjes kufirit. Gjë që ngjelle e pa realizuar, po ai vetë ka shkuar, ka shkel terrene të avancuara, shumë të avancuara. Deri në mes të Çamërisë ka qenë.
Në fakt, përplasja e Enrico Tellinit me grekët ishte identifikuar herët. Gazeta Eleftheros Tipos, në të njëjtën periudhë, duke trajtuar problemin e caktimit të kufive mes Shqipërisë dhe Greqisë, denoncionte vazhdimisht Italinë si një shkaktare për humbjen e Vorjo Epirit, duke e përcaktuar figurën e General Tellinit të errët si një kundështar të kualifikuar dhe të rrezikshëm për interesat greke. Por presioni grek nuk zhvillohej vetëm në faqet e gazetave të kohës. Burime të ndryshme kanë emetuar lajme që thoshin se për shkak të pozicionit të tij pro-shqiptar, General Enrico Tellini ishte përballur disa herë me provokacione greke, qofshin të kryera nga njerëz të panjohur, qoftë nga vetëntarët e grupit të Komisionit Grek për ndarjen e kufirit. Vetë kryetari i Komisionit Grek për përcaktimin e vijës kufitare, koloneli Dimitër Boçari, ishte bindur se Tellini kishte paragjykime ndaj Greqisë dhe pikpamje krejtë të ndryshme ndaj Shqipërisë. Në të njëjtën periudhë, tejet interesante janë edhe kujtimet e kryetarit të Komisionit Francez, André Ordioni, i cili, me të mësuar për ngjarjen, kishte shkuar vetë në terren me qëllim që të krijonte një bindje të pandikuar. Sipas tij, konflikti që kishte çuar në vrasjen e ekipit italian mund të ishte më rajonal, pra më i zvogëluar. Sipas francezit, gjithçka kishte ndodhur për shkakun se Tellini, duke u mbështetur në përcaktimet e Komisionit Studimor të vitit 1913, ja kishte lënë Shqipërisë ligjat e Vronomerit, si dhe fshatin Kakavi, një vendim që kishte acaruar së tepërmi banorët me origjinë greke të këtij rajoni. Gjithsesi, në fusnotat e librit të tij të titulluar Një oficer francez në Ballkan, kolonel André Ordioni jo vetëm që ngret dyshime në sjelljen e kreut të Komisionit Grek Dimitër Boçari, por edhe pranon se në Janin i kishin pohuar që krimi kishte autorsi greke dhe se ishte organizuar nga një oficer i lartë i ushtrisë. Për habi, edhe një komision hetimor aleat i dërguar nga Parisi del në përfundimin se krimi ishte kryer për motive hakmarrjeje që kishin si burim ambientet lokale. Mëtej, hetimi dilte në një konkluzion as pak profesional, duke u mbështetur me pandehma. Tekstualisht: ndoshta krimi është kryer nga grekët, por nuk përjashtohet mundësia edhe nga shqiptarët që jetojnë në afërsitë të kufirit, pasi edhe këta humbin toka që më parë i kishin në pronësi. La prima brigata nera, che si chiamava appunto Brigata Nera Mussolini, nacque. Ndërsa sipas Andrea Gianassit, një gazetari dhe historian italian që ka studiuar holësisht të gjithë dokumentacionin arkivor për këtë çështje, vrasja vijon të mbetet e paqartë edhe sot e kësaj dite. Në këtë libër të tij, ku renditen një radhë interesante të dhëna shpërndarjen, ai sjell edhe një opinion të përhapur në Italinë e kohës së fashizmit, sipas të cilit urdhërues i vrasjeve mund të ketë qenë vetë Mussolini. Kështu, Carlo Sforza, një diplomat dhe politikan i njohur italian, ka lënë këtë opinion të tij për ngjarjen. Nuk janë të pakët njerëzit në Itali që besojnë tek hipoteza se vetë Mussolini e ka shkaktuar këtë masakër, nga e cila do t'i jepej mundësia për të kryer një shpërthim brillant. Io ho adempiuto la mia promessa. Ne avevate mai dubitato? Lo credete che io mantengo sempre le mie promesse? Në fakt, diktatori italian, falëngjarjes tragjike të masakrimit të Komisionit të Kufive dhe mëtej vendimit për pushtimin e Korfuzit, arrin dy objektiva thelpsorë. E para, bashkon vendin duke krijuar një konsensus të fort në përmjet kartës së nacionalizmit, dhe e dyta, godet fort me grusht në tryezën e fuqive të mëdha, duke i shkundur e kujtuar se roli përcaktues në mesdhe i takonte ekskluzivisht Romës. Një tjetër hipotezë që Andrea Gianassi merr në shqyrtim ishte edhe akuza greke sipas të cilës autore e krimit mund të ishte qeveria shqiptare. Por nga këtej ikën shpejt. Duke vlerësuar se Tellini gjatë gjithë kohës kishte mbrojtur interesat shqiptare, autori shkruan se ata, pra shqiptarët, jo vetëm që nuk mund të ishin vrasës të Tellinit, por përkundër, do të dëshironin që ai të jetonte sa më shumë
pasi ende nuk ishin të bindur në lojën politike të francezëve dhe britanikëve, edhe dyshonin se zonat të caktuara të territoreve shqiptare sërish mund të jepeshin jugoslavëve dhe grekëve. Ndërkohë, te versioni që thoshte se urdhëruesit dhe ekzekutuesit e vrasjes së general Telinit ishin grekët, ky autor ndalet seriozisht. Sipas tij, general Telini dhe të tjerët u vran në këto rrethana të njohura. Në urdhrin e ditës, të hartuar nga general Telini më 27 gusht të vitit 1923, shkruaj se komisioni do të udhëtonte nga Janina për në Kakavi, sipas kësaj renditje. Në fillim do të nisej makina e grupit shqiptar, më pas ajo e grupit grek dhe në fund lanca e grupit italian. Por rreth 45 minuta pasi kishin lënë Janinën, kur makina e shqiptarëve kalon pa asnjë pengesë në drejtim të Kakavijës, forti i kolonel Boçarit pëson defekt. Këtu nisin edhe dyshimet. Bazuar në dokumentet arkivore për ngjarjen, studiuesi italian ngre këto dyshime. Përse shqiptarët do të eliminonin italianët dhe jo grupin e urryer të grekëve? Përse kolonel Boçari la të kaloj automjetin e misionit italian dhe më pas nuk la të kaloj automjetin e nipit të arqipeshkopit e Janinës? Përse grupi shqiptar urdhërohet të qëndrojë në postën kufitare të Kakavijës duke mos u lejuar që të shkojë në vendin e krimit? Dhe e fundit dhe më e rëndësishmja, përse hetimi u kryen nga ekspertët grek dhe u mbyll në pak ditë, duke shkuar në një përfundim që tenton qartësisht ta lidh këtë krim me banda shqiptare, ndoshta të lidhura edhe me qeverinë shqiptare? Ky ishte misioni i dërguar nga Lidhja e Kombeve. Ky zbatonte parimet që kishte përcaktuar konferenca e ambasadorëve dhe Lidhja e Kombeve në përcaktimin e kufirit. Kështu që ai do të ishte korrekt me ta, por çështja e interpretimit të parimeve pastaj varet edhe nga terreni, nga shumë argumente dhe faktorë. Jo të gjithë delegatët e komisionit mund të ishin dakord ose kanë qenë dakord. Po gjithsesi ky mbajti një qëndrim korrektash në raport me të drejtën tonë historike. Jo se e mbajti favorin ton, po në raport me, do thojë, me të drejtën historike të përkatësisë të këtij territori. Kjo nuk u pëlqeu grekëve dhe pandi ndodhi dhe do thojë unë akti i ekzekutimit dhe eliminimit të tij. Një muaj të plot pas ngjarjes, më 27 shtator 1923, e trysnuar nga britanikët dhe francezët, Greqia i përmbush të gjitha kushtet e Mussolinit, duke mbyllur në një bankë të Zvicrës shumën të jetë të egzageruar prej 50 milion lira shtëkohës. Me njëherë pas kësaj, trupat italiane të rriqen nga ishulli i Korfuzit. Ulja e kokës dhe përmbushja e kushteve të Mussolinit, sidomos pagesa e 50 milion lirave, do të kishin vetëm një shpjegim. Grekët e pranonin autorsinë e krimit. Në të kundërt, nëse nuk do të ishin fajtor, si gjithkush tjetër në vend të tyre, ata të paktën do e kishin shtyrë më tej në kohë këtë histori. Gjithsesi, grekët arritën diku me këtë masakër. Nxjerrja nga loja e general Enrico Telinit e la praktikisht të hapur shumicën e vijës kufitare toksore mes dy vendeve. Sigurisht që komisioni i ri, i frustruar nga masakra, nuk do të kishte as këllqet, as sigurin e general Telinit në përcaktimin e mëtejm të linjës kufitare mes Shqipërisë dhe Greqisë. Por nuk përfundon këtu. Ndodh ndonjëherë që lëvizjet që bëhen pas zhvillimit të ngjarjeve të mëdha të ndihmojnë me të dhëna që, duke u kthyer pas në kohë, plotësojnë më bindshëm të vërtetën e këtyre ngjarjeve. Kështu, koloneli Dimitër Boçari, kryetari i Komisionit Grek të Kufive, një ushtarak karriere me preardhje shqiptare, saktësisht nga trungu familjari Marko Boçarit, heroit kryesor të revolucionit grek për pavarësi, pas vrasjes së general Telinit, do kishte një karrierë të papritur. Ai u zgjodh dy herë si ministër në qeveritë greke të radhës. A mund të quhet kjo një shpërblim për punën e kryer në dobi të vendit të tij? Duhet pohuar se grekët nuk i kanë bërë kur hasha ata që u kanë shërbyer në mënyrë të verbër. Dy dekada e ca më pas, në vitet 1946-1947, edhe koloneli Napoleon Zerva, që drejtonte trupat e Edes, lidhjes kombëtare republikane greke, autori i masakrave në Çamëri dhe shpërngulje së pjesës më të madhe të tyre,
do të merrte dy poste ministrore, përfshir atë të ministrit të rendit publik. Por për fat të mirë, kjo do të zgjaste vetëm për 6 muaj, pasi do të rrëzohej nga amerikanët që e akuzonin se gjatë luftës së dytë kishte bashkëpunuar me gjermanët. Për të përfituar nga ndjenjat nacionaliste të shqiptarëve, në përvjetorin e 18 të vrasjes, më 27 gusht të vitit 1941, pushtuesit italian do të inauguronin në qendër të Tiranës një shtatore të General Enrico Tellinit, e realizuar nga skulptori i mirë njohur Odise Pascali. Shtatoria do të ishte aty më 28 nëntor të vitit 1944 dhe do i bënte hije edhe Enver Hoxhës kur po futej triumfues në Tiranë bashkë me qeverinë e tij. Më pas, siç do të ndodhte rëndom në komunizëm, edhe pse njihej si monarkist, General Enrico Tellini do të konsiderohej fashist dhe statuja e tij do të hiqej. Jam i bindur që ky zyrtar kur të vinte puna në po të shëtuar deri në 7139-s mund të ishte shumë mirë një nga generalët që do vinte me armatat e tjera për pushtimin e Shqipërisë. Pra, ai zbatonte politikat e shtetit italian dhe parimet e një komisioni ndërkombëtar të caktimit të kufive. Pra, nuk mund shihet si hero për ne shqiptarët, por që duhet kujtuar dhe vlerësuar për atë që bëri, që dha dhe jetën e vet, të cilën nuk e dha për Shqipërinë, sigurisht, e dha për shtetin e vet, sepse ishte mision i caktuar nga shteti vet, jo nga Shqipëria, por që ne vlerësojmë përpjekjet e tij për të caktuar kufirin, do thoja unë, në mënyrë sa më korrekte që ishte mundur në favor të Shqipërisë. Enrico Tellini është një figurë që përfaqëson shumë më tepër se sa personalitetin e tij dhe origjinën e tij italiane. Ai radh parë ai është një personalitet që përfaqëson iniciativën e lidhjes kombeve për të zgjidhur debatet territoriale midis vendeve dhe si figurë e tillë ai lypet të respektohet padyshim. Dhe metodologjia që ndoqi për definimin, hartografimin e kufirit territorial midis dy vendeve ishte shumë realiste. Nuk mund të themi që ishte pro-shqiptare, as kundra greke, as pro-greke dhe kundra shqiptare. Metodologjia e çonte atë në një zgjidhje shumë racionale dhe të drejtë të kufirit politik midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ndjekja e gjuhës, të folurit shqip, do të thotë ndjekja e identitetit historiko-kulturor të shqiptarëve dhe kjo ishte një element që meriton të çmohet, të respektohet edhe nga shqiptarët. Si figurë e tillë, mendoj se Shqipëria dhe shqiptarët lypet të ta nderojnë, ta respektojnë figurën e tij për kontributin e madh që dha lidhur me hartografimin e kufirit midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ai humbi jetën e tij dhe sakrifikoi jetën e tij për realizimin e një ndarje sa më të drejtë, sa më objektive të kufirit midis dy vendeve, që ishte dhe një farmase mbetet edhe sot një pjesë e nxehtë e marrëdhënieve shqiptaro-greke. Rreth 100 vite nga vrasja e General Tellinit, gjithçka duket se ka vlerën e një leksioni të vjetër, të pakuptuar dhe të papërthithur mirë nga shqiptarët. Rreth 100 vite pas kësaj ngjarje, problemet e shqiptarëve me grekët kanë mbetur kokforta dhe pa asnjë zgjidhje të dukshme. Sërish në disa rrethe jo zyrtare greke, flitet për çlirimin e Vorjo e Pirit, domethënë të Shqipërisë së Jugut. Sërish, struktura jo qeveritare greke fabrikojnë incidente të rrezikshme. Nga ana tjetër, edhe çështja e delimitimit të kufive detar mes dy vendeve është duke shkuar në kalendat greke. Të gjitha këto mbajnë peng prosperitetin e Shqipërisë së vogël dhe të varfër, e destinuar të mbetet e tillë, qysh kur shtetet fqinje, Jugosllavia dhe Greqia, në një moment më të favorshëm historik, ja dolën mban të fusnin brenda kufive të tyre, më shumë se gjysmën e territoreve të banuara nga shqiptarët autokton. Për të gjitha këto, lipset që ne shqiptarët të respektojmë më tepër gjakun e derdhur të një generali që kishte dëshirë të shtynte kufit shqiptare,
deri atje ku fëmijët i thoshin bukës bukë dhe ujit ujë. Atëhere, Komisionin Ndërkombëtar i kryesuar nga kolonel Telini, shkonde në përfshatra që dyshohesh, domon ku grekët pretendonin që ky fshat është grek, ky fshat është grek, ishin paguar ato fshatarët, që të flisnin greqisht kur të vinte komisioni. Edhe mirë po, komisioni hyri diku në një shtëpi, edhe filluan ta flisin greqisht, por kalamajt nuk dinin greqisht. Edhe ky kryetar i komisionit e Nohati, që ky fshat, kjo shtëpi, fjalëpir, kjo familje, nuk ishte greke, ishte shqiptare, po ata flisin greqisht. Atëherë që bëri një nga këta të kryetar i komisionit, në të dalë, para se dilshin, hedh sa qerma të thojnë në greqisht, sa monedhe metalike. Jo hedh kalamajve brënda në koridor, në sala, në shpi, si po thënë. Edhe këta majtë utorën që ti mledhe ato, mirë po, duke utorën ti mledhe, jo, kjo është imi, kjo është imi, jo, zura unë, ja, ka pa unë i pare, edhe këte, këtën, do le që ata flisë shqip.